Iată că ne lecțiune între coach și vazhdon discutimi për situatën me Sergio de Francesco, shumë do të diskutojmë tani edhe një tjetër ndodhi brenda shtëpisë, një ndodhi që shumë mund ta komentojnë është po kaq e hishme. Shkojmë po kaq e pahishme. Shkojmë në shtëpi. Skeptim tjerë, edhe kur del keq shumën. Banor, jam sërish me ju. Do doja të diskutoja pak për një tjetër ndodhi të këtyre ditëve. Vlla i madh ka dënuar Ilnisën për shkak se gjithmonë ka probleme me mikrofonin, e harron mikrofonin, e fik mikrofonin, e tjera me radhë, dhe për një periudhë e ka dënuar që Ilnisa të rrinte si fantazëm brenda shtëpisë në thonjza, në kuptimin që nuk duhet të reagonte për asnjë gjë që ndodhte aty. Dhe në një nga gjërat që ndodhi, Sara vendos që të marri rrobat e Ilnisës dhe t'i hedhi në vask. Apo jo, Sara? Po. Madje, edhe duke thënë fjali idiote të llojit, unë shkova, mora leje dhe i hodha. Si fillim njëherë, produksioni nuk të jep leje të bësh gjëra. Nuk kam thënë kam marrë leje, kam thënë kam pyetur dhe nuk më është thënë jo. Jo. Kjo pikërisht e thënë kështu si thua ti. Big Brother, juve nuk ju thot dot jo. Ju thot, juve jeni të rritur. Po. Merrni vendimet tuaja, nëse ju doni të bëni një budallëk, bëjeni dhe nga mbas do keni pasojat. Por pyetja ime është pse vendose ti që të prekësh sendet personale të dikujt, pavarësisht marrëdhënies që ke me të, dhe të bësh atë veprim. Do të thënë si e mendove gjë? Atëherë, gjatë lojës që ne kishim kush ka më shumë gjasa të, të gjithë banorët këtu dëshmuan një përgjigje pak të thuar skandaloze nga ana e Ilnisës. Pyetja ishte, cili çift mendoni se ka më shumë gjasa të bëj seks në shtëpi? E pse është skandaloze kjo? Ja, përgjigja e Ilnisës, jo pyetja. Ah, thash se përgjigja ishte, unë mendoj që ka më shumë gjasa Sara, jo Sara dhe Bardhi, sepse ajo është një vajzë e hedhur, e cila unë mendoj se nuk mund të kontrolloj dot instiktet e saj, temperamentin, dhe unë mendoj që do të bjerë i prej emocioneve të saja dhe nuk do rezistoj dot dhe do jetë para që do të bëj seks në shtëpi. Unë do doja shumë ta shija. Tani, ti nuk ke çfarë. Jo, jo, kur të mbaroj unë filloj. Jo, unë nuk doja ta shikoja klipin. Po nuk ka lidhje kjo interpretim që jep Sara, ani të lutem, të mbaroj unë dhe pastaj flas Ilnisa se Sepse kësaj përgjigje, sigurisht unë ndjeva super ofenduar, nuk besoj se një femër mund t'i thojë një femër tjetër, Ilnisa, gjë më të fundit se sa, ok, ti nuk reziston dot pa bërë seks në këtë shtëpi moj motër. Dhe për mua, ti duhet më njohësh në një pikë shumë të thellë, sa t'ja përshti konstatim Sara të tjerë. Sara të prekullë në këtë mënyrë është e pushme që e bën para gjithë shqiptarë një. Është e pushme kjo që po bën. Në këtë moment janë duke të ndjekur është duke më ndjekur edhe familja ime, edhe familja e Bardhit. Jam një vajzë në një moment goxha delikat, jo vetëm të lojës, por edhe të jetës. Po besoj familja jote është koshiente që ti bën seks apo jo? Po sigurisht, përveç kësaj. Mënyra se si u tha ishte shumë e gabuar dhe këtu kanë rënë dakord thuajse të gjithë banorët, sepse disa të tjerët nuk ju duke till. Okej, në rregull. Ndërkohë që banorët ta thanë vetë që Sara dhe Bardhi, të gjithë banorët ta thanë vetë. Dhe më bëre mua me shpatulla pas murit, duke më kthyer edhe Bardhin kundra për hir presioneve dhe të mënyrës tënde të komunikimit që e ke siç e ke. Dhe ti mendon Sara që është të gjithë ja thanë dhe po patjetër. Të gjithë ja thanë. Goca, mund të flas? Goca, a mund të thuash Sara, po nuk ka problem, po të dëgjojmë. Okej. Veprimi im ishte para punës ishte më shumë për ta nxehur për loj, sepse ishte edhe padukshme dhe ai fakt do ta bënte goxha interesante. E dyta, a është okay që të bësh një veprim të tillë për loj? Jo, dhe kam thënë në një bisedë me Julin, është e vërtetë që nuk është fair, po mesazhi ishte shumë i qartë. Me fjalët arritë deri në fund, tani na ka ngelur të bëj vetëm veprat. Tani ne këtu brenda as nuk është e drejtë thua ti, nuk është e drejtë ajo që bën. Ja një sekond. O goca, ju lutem mos u fusni. Sara, fol me mua, Sara, fol me mua, nuk bëj. Rrobat as hajde tani më. Rrobat as u grisën, as u dogjën, as i gjë, thjesht u hodhën në ujë. E vërtet, unë nuk kam të drejtë të fus
duar të ksendet të tjerve, por kemi të bëj me një lisa që ka futur hundët gjithandej. Që të prejtë në personale të tuat? Jo, absolutisht, por në marrëdhënien time, për shembull. Po mund të kishe bërë dhe ti të njëjtën gjë. Se për shembull, Sara, komenti yt mbas komentit të komentit yt mbas komentit të Inisës ishte edhe një fjali që mua më duk një fjali si kontrapërgjigje, si më thën shumë e mirë, meqense u preken nga ato fjalë të llojit që mbas e Inisa mund të bëj seks, unë do bëj dashuri. Dhe kjo është inteligente, është edukuar, është fine, është shumë e bukur. Unë tani e mora vesh këtë, nuk e dija. Po këtu ishte, nuk e kam dëgjuar, nuk e di. Bardhi, të pash që ngritë dorën, të duket normale sjellja e Sarës. Folëm edhe dje me Sarën që i thash, okej, kam ujtë edhe me gabu, me edhin e robave, por para se me bom pyti, dhe i thash bëje. Oh, po, sepse, po, nëse ka diçka me qesh, qeshim gjithë. Me akuza që i ka bo dhe ma herët, ashtë t'jemi t'jemi gjithë, t'jemi t'jemi gjithë, para diove që ka qujtë ty edhe me t'po në rrugë, edhe me gjithë në rrugë së të mërë njëri. E kemi komentuar atë pjesë dhe nuk e kam pasur në atë pjesë. Ka qënë dhe opinionisi që kanë dhe me dimin e të flasë është pa tjetër, folë me mua, mos u merë me pjesën tjetër, folë me mua. Po, e kisha veçanërisht me Ilnisën, sikur ajo pjesa edhe të... Më falë, Bardhe. Edhe të gjenë rrugë së mërë njëri, edhe ti... Jek si vajzë që edhe... Kur e kam thonë në këto, që më sanë? Kur? Kur? Se se kurin tita në të plasi Bardhen? Kur? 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 Kur jam vidit, kur e kam thonë? Inisa, një moment të digjojnë dhe në fund dhe pastaj mund të thua shtënde. Atere, po këthejnë edhe diko tjetër. Edhe të Rikja, ku i thatë ti ke kërcyrë me gjysmë në Ruzullit. Kjo i thëtë fjallë, Luanesha e shpisë, edhe e gjunë gurin e më shef dorën. Pas kanë betur të dy fjallë që kam thënë në tërë, po unë që duhet të temë përgjitë gjëra që thonë. Bardhi, që ta përmbledhim, ti po thuaj që përsa ko janë thënë fjallë të cilat kanë lënduar Sarën, ky veprimi është okej. Apo jo? Moral? Po, Inisa. Inisa. Edhe thashe gjunë gurin e më shef dorën, nuk e pranon që ka thonë? Qartë. Publiku besa e shë. Kur gjithë pia isha Sara dhe Bardhi, pëse? Inisa. Inisa. Më të gjonë? Ta të gjithë për vizionin. Mirë do që. Atere. Kur thuen fjallë, në njerë fjalla vretë më shumë se plumbi. Veprimi në rastin konkret ishte... i të njëtës shkallë si fjallët, si e petilis. Shiko, Ledion, jo, seriosisht, kjo mënyra e interpretimit, me dashje apo pa dashje, këtu që ka egzagerime, ka. Mënyra i me komunikimit, o kjo, s'ka në një gjë përqeshur, se po t'kishe gjë përqeshur, do t'a definonim të gjithë janë nukun, që mu kemi një në tjetër, në një tjetër në nivel, në një tjetër në nivel. Edhe mund të kemë meritonin, nuk përse nuk i ka fitur të ndonjërë. Nuk përse nuk më ka cënuar mua në mënyrën e saj dhe unë, edhe nuk mund të kemë tyrë përgjigja. Ishim jashtë dhe me erdi në formë, gati lacërore dhe i tha dhe Bardhi, do të arqoshti mua bedin dhe rinë fundi. Do të lutë të qoje me zemi të dhe në njërë të Bardhi. Të dëgjojmë Ilnisën. Po gënjen apo jo, lërë publikun të gjykoj, nuk ka nevoj të gjykoj. Shiko, këtu ka një dëshirë të pa fund, edhe këshu janë të pa epura të vajsa, të pa ngopura, për të mësurit të gjitha kundra. Të gjitha kundra. Unë nuk gazmoj në format e mija, për kur në format e tua. Ti deshte me po tjetër gjithë, ti deshte me po tjetër gjithë. Dhe shë një gjithë.
shikoj publiku, meqense unë lutem frik, mos folni më pak. Dgjoj, stop. Stop të gjithëve, stop. Lexova një koment sot. Jeni bërë si pazari Korçës, kam shumë respekt për pazarin e Korçës. Shumë respekt kam. Shumë respekt. Morin. Ilisa aty brenda nga gjithë zonjat e shtëpisë, po edhe nga zotrinë të nderuar, është quajtur, të paktën nga shumica, s'po them të gjithë, është quajtur si lojtarja që i ka ofenduar, që s'ja ka kursyer ofendimet, fjalët e tepërta, çdo debat që kanë patur, janë lënduar me njëri tjetrin dhe e kuptoj që brenda lojës të gjithë duan edhe t'i vjen kundra dhe t'i krijojnë situata. Nuk pash unë të paktën asgjë të gabuar dhe e the shumë bukur që përgjigja e Sarës si kundra përgjigje ndaj këtij morali të cënuar të Ilnisës dhe më lejoni t'u them që neve grave, sidomos Shqipëri, morali s'na e bën askush, e bëjmë vetëm ne dhe boll me këtë, jo maketi morali në dorë, jo i dashur, jo burri, vetëm ne e kemi s'na e ka njëri në dorë. Aman. Dhe e dyta, ajo që realisht, si që jam shumë e lumtur që se dhatë klipin, se mendoj që në këtë Big Brother ishte ndërgjarët më të shëmtuara që kam parë, edhe jam shumë e lumtur për reglën që u tregua pak e vërtetë dhe njerëzore, dhe më vjen shumë keq, sidomos kur Ilnisa ishte te Vaska e nxirte rrobat nga Vaska, që ishte dhe dënuar si e padukshme, që pjesa tjetër që gjendeshin aty bashkë me të tjerët vazhdonin me komente të tipit vjen era ashtu e vjen era kështu, e ç'është kjo erë keqe. Realisht për mua ishte një vi e kuqe, jo njerëzore, që nuk justifikohet me çfarë ka bërë tjetri, sidomos në atë shtëpi. Në Shqipëri s'kemi as dënimin me vdekje për krime më makabre, jo më të shijojmë një dënim aq jo njerëzor për mendimin tim personal të një lojtari që në fund të ditës, siç po luajnë ata, po luan dhe ajo, dhe të gjithë do ta marrin gjykimin e tyre me finalen edhe me atë që do fitoj. Edhe me çdo nomin. Arber. Arbrin, dua të dëgjoj Arbrin. Gjithë dakord me komentin e Orit, unë jam i mendimit që nuk duhet të prekim gjëra personale. Ku e dim ne çka ka ajo të gjërat e veta personale? Se as nuk duhet ne shkojmë në mendje të ja hapim njëri tjetrit gjëra personale. Diskutimi merr vlerë kur ti i përgjigjesh me fjalë, i përgjigjesh me argumenta. Dhe po më mund të kenë mbaruar, po unë s'mund të them që ke bërë shumë mirë që ja ke hedhë rrobat. Domethënë sendet personale janë sendet personale, prandaj quhen personale, nuk janë pjesë e lojës. Janë që këta të vishën, të ngjajnë bukur dhe nuk janë për t'u hedhë, për t'u lagë në ujë. Dhe unë do isha shqetësuar nëse dikush do më prengte sendet e mia personale. Do doja që të më kthente në të njëjtën mënyrë siç e kam bërë. Po jo tek sendet personale. O Sara, me gjithë respektin që kemi ne për ju, na respektoni dhe ju neve se ne ju ndjekim me shumë kurajë. Po sa foli Ori ishte gjatë gjithë kohës katastrofë. Ashtu më duket. Po vim ta mbaroj kjo është këta se kjo po fliste, po jemi te vendimin e vet. Kështu që le dionu këtë koment kam. Për pjesën e seksit nuk kam ndonjë koment sepse hodhi njëra, priti tjetra. Kështu që këto i gjykojnë vet këto muhabetet e rënda. Të dëgjoj pak Sarën pas, jo, Sara, një moment se shoh që Vesa dhe Arta i kanë të dyja duart lart. Po gota. Mund ta përfundoj të lutem? Po patjetër, pas Sarës, Artës dhe Vesës, okay. Vesa, Arta, po, se ju shoh që i keni të dyja duart lart për një kohë të gjatë, që të kuptojnë. Se Ilnisa na shto me dashje, pa dashje më ka përfshi edhe mua, kujna shkumë i bo thojt. Erdhë kryshi meje, ndërkohë që ishte e padukshme nga vllai i madh. Bëri pyetjen, tha, Vesa, ti ke bërë këtë gjë? Tha, jo, i pa vesh dhe mija në bas. A i di kush mi ka e rrobat, thuaje tamam. Ndërkohë, se zguxoja me fol me Ilnisën, ja bëra pyetjen Franceskës. Franceska, a ke bërë ti? Ajo tha, jo, tha shëdhun, jo. Tha, dëgjo, tha, duhet ma gjesh, tha, kush e ka bo. Tha, ose, kam e janis prej teje, me ti marë rrobat, edhe me t'i gjytin pëshin. Tjetër që ke pasë në bolë të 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 Kuptova, Arta, me tjetrën. Arta, më thon vesh një diçka. Është një tendencë e madhe këtu në këtë shtëpi prej fillimit që kam ardhur, edhe fakti që ju bëhen pyetjet këqija
veç famnave, edhe ku kom rreti. Na lu veç pak, kom reagu edhe nostin ton me meritonin kur ta kanë bë pyetje. Kur e kanë bërë pyetje? Një seks ta kanë bë ty. Dakor. Pyetje të këqija. Jo meritonit, o ju kanë pyetje anonime. Edhe në momentin kur Ilnisa e pat rastin këtu, e buni edhe Albi komentin për seks, se po e buni në mënyrë shumë të bukur. Po. Kur ardh puna për te Ilnisa, për me fol personën, keni mënyrë ugly. E shumtume. Unë e jëmë konë që ajo që të kom thonë, do më thonë e kom qitë më pache dhe ty ta kam bu një pytje shumë të keqe, anonime, do më thonë në rastin, në rastin, kur buon pytjet për qiftet, nuk buon kur për djemë, gjithë buon për femrat, mënyrën ma matë... Dakor, po të kemi ndimin të në rejtë. A mund të përpëndonë në djemë? Sara, mund të mbarosh? Atëhere, Ori, këto mure me që e cike, ka par edhe salc në kokë, gjell në kokë, si do mos edicionin e kaluar, kështu që besoj se kanë par gjëra shumë të shumtuare. Po, ju nga edicioni i kaluar jeni frumzuar, pra ndaj keni një munges të theluar empatie, pa tjetër. Do me thënë, ju jeni frumzuar nga shëmbuj... Legiona duro, legiona se s'kam barruar. E dyta, e dyta. Ori, në rast se nuk e ke dëgjuar. Kur erdhi te fytyra, tha, për këtë që ke bërë, po shkoj dhe unë tani në dhomë të gjumit, të hedh gjërat e tua dhe të dashurit tënd. Po, dhe unë nis për në dhomën e gjumit, në rast se ky djalis do e kishte kapur për dorë dhe kishte thënë, nëse ti aty janë videot në zemër. Unë thjesht u ulën krevatin e Julit dhe pas se ju ra, të dy duke pohuar që e bën ne të dy. Dhe jam shumë i lumtur që bëra pyetje dhe të dyra në gratulime duke më evidentuar triumfin juaj të madh. Këtë triumf që ndalo së foluri, që në fakt të bënte të njëjtën gjë. Që në fakt do ta merrnim vesh të gjithë në një moment apo në një tjetër, se kush e kishte bërë. Ndalo moj, e treta. Më vjen shumë keq që asnjëri nga ju mënyrën se si Ilnisa është përgjigjur nuk e ka gjykuar. Sa po jam ulur në këtë divan, në këtë shtëpi, askush nuk ka bërë komentin më të mirë për gjën më të vogël në lidhje me mua. Kam parë se sa herë kam pasur konflikte me Ilnisën, Ilnisa është mbrojtur ndonjëherë për mendimin tim. Ke mundësinë që të horrollasësh situatën atë ku do vetë. Të gjithë banorët vënë re diçka që ajo e ka gabim dhe del në prime sikur ka bërë një gjë krejt. Ja ta pyesim Morin, ja ta pyesim Morin, meqense ti thua që nuk e patur një koment të mirë gjithë këto kohë, ha Mori. Sara, për mua, po? Që ta kuptosh çfarë mundova të them, se më duket ndonjëherë sigur se kuptoni. Jo, ma dëgjoj, ma dëgjoj. Sara, të dëgjova unë me vëmendje, Sara, të dëgjova. Po Sara, të dëgjova me vëmendje. Po jam e tensionuar dashmë se të tensionuar. Po, Sara, gjithmonë e tensionuar. Sara, të lutem pak respekt. Siç e pretendon dhe ti dhe me të drejtë dhe bën shumë mirë. Ilnisa për mua, personalisht, mund t'jetë lojtaja më e keqe që si përqi asë një fjallë dhe asë një sjellje. Por prap, ajo që ti bërë dhe mënyra se si të gjithu solët, teksa ajo ishte dënuar, mua asë më përqen dhe dash mendimin tim. Kjo nuk më bën mua asë në mbrojtje të asaj, asë në mbrojtje të ndë. E flasë në vazhdimësi, Ori, në vazhdimësi, mama të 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 shpi. Sara, tata dhe Ledioni ishte shumë e bukur. Po mirë. Mënyra se si u përgjigjet e pyetjet. Jo, se do me thënë, unë jam, unë realisht më zgjon një kureshtje kjo gjëja, dhe kjo është një qikë mënyra se si ne shqiptarët në përgjësie jetojmë jetën. E kemi shumë të kolajt të kthejmë gishtin nga tjetri, dhe asë një herë nuk i bëjmë një skaner vetës. Pra, e lëmë më njanë faktin që opinionet e opinionistëve janë opinionet e tyre personale. Por në momentin që ti thua që unë gjatë gjithë këtyre kove kam bërë, a ke qënë ti koherente, Sara? Ju lutem daloni se se dëgjoj dot. A ke qënë koherente? Sara, ke qënë koherente me sjelljen tënde? Me sjelljen tënde, je koherente, me ndonë se je koherente. Po të pak të në lidhje me Ilnisën, po. Atere, përsa ko ti ke qënë koherente,
dhe opinionet kanë qenë po ashtu koherente që sjellja jote nuk është e duhur, atëherë ktheja një herë vetes tënde dhe thua, "Ore, mos po bëj gabimun me këtë sjellje." Sjellja ime e duhur dhe mund ta nuhas këtë gjë, prandaj e para shkova të marr leje dhe e dyta mbasi kam dal kam thënë dy vetë po të vazhdoj edhe një herë po të them që nuk merret leje. Nuk merret leje. Leje nuk kemi në fillore që marrim leje o zysha shkoj pak në tualet. Lërdion, të lutem të them diçka. A jam duke thyë regull. Kjo është pyetja. Nëse bëj specifikisht këtë gjë. Regullat, Sara, regullat të gjithë juve, të gjithë juve i dini mirë, i keni lexuar dhe i keni bërë ujë para se të hyni në atë shtëpi, dhe prap juve i keni thyë regullat dhe prandaj keni një zarf të zi në atë shtëpi, një zarf i zi i cili do të lexohet në fund të show-t. Lediona, të lutem vetëm mi vër pikën. Mi vër pikën nëse mundesh Lediona. Meqense nuk po përfitoj nga ti. Lutem. Një moment, një moment. Grupi, grupi. Shikoj, shikoj Lediona. Lediona, mi vër pikën nëse mundesh. Ka qenë meritoni që ka marr rrobat e mia dhe ka hedhur për tokë. Dhe ka qenë Elisa që ka qeshur aty. Më fal, kjo. Po. Atë pjesë nuk doja ti futesh afare, Lediona, nuk dua ti futem. Lediona, edhe një herë, nuk dua ti futem asaj pjese, sepse për shkallëzimi dhe thash që në krye të herës, ju keni një problem shumë të madh me mungesën e empatisë aty brenda. Juve realisht nuk e kuptoni që çdo veprim që bëni dhe që mendoni se po e bëni për loj, nga jashtë mund të shikohet si diçka e cila nuk është normale fare, përkundrazi. Edhe një komentar për dhe e mbyllim të çështje. Ledion, shiko, unë mendoj kështu. Nuk është hera parë, domethënë që hidhen diskutime të tilla ku diskutohet mendimi jon. Sfari, unë nuk gjykoj, unë jap mendimin tim. Dhe e kam dhënë mendimin tim të paktën edhe në marrëdhënie me Inisën, ku nuk kam qenë dakord më shumë se 8 herë. Pastaj A e ka pranuar Elnisa apo se ka pranuar Elnisa mendimin tim? Këtë e shikon publiku, e gjykon publiku, a ka dashur të iki apo s'ka dashur të iki përgjigjesh. Së dyti, në lidhje me se e kam dëgjuar Sarën që thot video produksioni, unë ja thash da ditë kur erdhi në studio që men që kishte hedhë njëre situatën. Atë ditë nuk të kam dëgjuar. Që kishte hadhë, ja s'ka gjë ta them prap. Okay. Atë ditë që kishte thënë për produksionin që më kanë majtë me zor. Dhe unë thash, "Që nuk kanë majtë me zor, u lu këtu, je shumë rahat." Keni përgjegjësi kur thoni këto fjalë? Së dyti, ke dalë me zor? Po po, e ke thënë që kam shkuar. Më fal. Ke thënë? Më fal. Ke thënë? Jo. Më fal. Po ta mbaroj pra dëgjoje. Po ta mbaroj pra dëgjoje. Dëgjoje. Dëgjoje pra, dëgjoje. Produksioni më ka mbajtur me zor. Dëgjoje pra, dëgjoje. Ke thënë që kam dashur të dal dhe nuk më ka lënë dal. Pra, më kanë dhënë ato arsye që japim të gjithë dhe sipas protokollit. Po kjo nuk kupton. Së dyti, ke thënë më shprehë video kështu, më shprehë video ashtu. Po, unë kështu mendoj, bardhi kështu mendon, edhe për atë punë, më fal. Për atë punë, edhe kur unë të bëra një pyetje për varësën ti më the mu ja fut kod, po pastaj dole që e pranove vetë. E pranove vetë në mogra, se qas më the mu atë ditë, ku që e tje, ku që le të mos ta vazhdoj më këtë bisedë, Sara, nëse më dëgjon mua, ti je për balë publikut, nuk je asë për balë Arber Hajdarit, asë për balë Orin e Bijajt, asë për balë Ledion Liqës, ti je për balë publikut zemra ime, ti do bësh atë gjën që mendonë se është drejt për ty, dhe publiku për deri sa të shikon akoma aty brënda, diçka e shikon ke ty. Pra mos u merë me këtë gjënë, jo po se montohet klipi, jo po se kjo, jo po se ajo. Fakti që je brënda asaj shtëpie dhe i ke rezistuar televotimit, disa herë do të thotë që publiku ty të do brënda shtëpisë e Big Brother. Kaq duhet këtë rëndësi për ty? Po, nuk ka rëndësi, shiko, Ledion, nuk kam thënë dhe diçka tjetër, nuk me intereson të jem personazh nëse jam personazh i keq. Unë këtu nuk kam ardhur për të humbur dhe aq pak sa kam pasur jashtë. Nuk besoj se personazhet në thonjza të këqija. Këtë kam nuhatur unë me aq sa kam parë, se të gjithë ne besoj. Jo, po, mos personazhet e këqija Ledion. Ka treguar gjithë këto ditë pas Iranit dora i tabletit. Ne kemi një nuhatje, po më lajë nisa të flas. Se sa e papëlqyer jam unë jashtë, se sa dakor, do shohim se si do të zhvillohet kjo histori me jush. Unë uroj vërtet që të gjeni një urë komunikimi edhe të gjeni gjuhën e përbashkët. Ndërkohë, do doja që Egla të vinte me mua në dhomën e rrëfimit. Me gjithë mashtë gënjeshtra.
Ti e di çfarë do të them për tok apo jo? E di shipa? Do ja konfirmoj. Thank you.